Ndërsa ka konstatuar 1709 çkeli ligjore të kryera nga subjektet e lojrave të fatit, Ministria e Financave nuk pranon të bëjë publike emrat e subjekteve, pasi diçka e tillë sipas saj ndalohet me ligj. Deri në fund të muajit prill 2015 janë kontrolluar 6500 pika sekondare lojra fati, mes të cilave janë konstatuar 1709 çkeli ligjore, ndërkohë që janë marrë 144 masa administrative me gjobë në vlerën e $720,000 amerikan. Të dhënat janë bërë publike nga njësia e mbikëqyrjes së lojrave të fatit, sipas së cilës më shumë se 1500 aktivitete lojra fati të paligjshme janë kontrolluar dhe konfiskuar, ndërsa 1149 automate elektronik janë konfiskuar. E pyetur nga një report lidhur me emrat e subjekteve të ndjekura penalisht apo penalizuar me masa administrative, Ministria e Financave theksoi se identiteti i tyre nuk mund të bëhet publik, për shkak se diçka e tillë nuk lejohet nga ligji. Ligji përcakton qartë se nuk mund të bëhen publike të dhënat mbi identitetin e subjekteve, tha para një report një burim zyrtar i Ministrisë së Financave. Në vijim të kontrolleve specifike për zbatimin e masave të aplikuara janë zhbllokuar në favor të shtetit fondet e ngurtësuara të garancisë ndaj 15 subjekteve në vlerën $650,000, të cilët kanë rezultuar debitor ndaj njësisë mbikëqyrjes së lojrave të fatit dhe drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, theksohet në deklaratë.